Përshëndetje të gjithëve. Tashmë është bërë traditë për në muajt e fundit që të mblidhemi këtu në sallën e kod për të dhënë lajme të mira dhe për të lançuar projekte të mëdha. Misioni i qeverisë shqiptare për të rritur cilësinë e jetesës së qytetarëve tanë përmes zhvillimit ekonomik, sigurisht të vendit, kërkon të ketë baza të forta dhe dy nga këto është infrastruktura dhe energjia. Vizioni ynë për zhvillimin e këtyre sektorëve ka një emërues të përbashkët, konektivitetin. Ndërlidhja brenda vendit, ndërlidhja me rajonin dhe padyshim ndërlidhja me Europën. Ndërtimi dhe lidhja e rrjeteve të transportit është një nxitës kryesor dhe i rëndësishëm për rritjen ekonomike të Shqipërisë, si dhe një mjet për të siguruar një integrim më të ngushtë dhe më të shpejtë në BE. Në këtë kontekst, strategjia jonë parashikon integrimin e korridoreve rrugore kryesore të vendit në rrjetet europiane TEN-T, si dhe përmirësimin e atyre ekzistuese për të siguruar përputhjen e plot me kriteret e sigurisë dhe cilësisë që Bashkimi Evropian kërkon. I tillë është edhe segmenti Milot-Fier, pjesë e korridorit më të gjatë Adriatiko-Jonian, i cili ndërlidh vendet e Ballkanit Perëndimor dhe vetë rajonin me Europën Qendrore. Kam kënaqësinë sot të shpall hapjen e garës për koncesionin e formës DBOT, pra Design, Build, Operate and Transfer, për ndërtimin e segmentit Milot-Fier. Gjërastin të falenderoj delegacionin e BE-s në Shqipëri, i cili ka alokuar një grant për asistencë teknike për rritjen e kapaciteteve të qeverisë shqiptare në hartimin e projekteve të infrastrukturës. Pasi në kuadër të kësaj asistencë, mie, me mbështetjen teknike të Hill International, përfaqësuese të cilëve i kemi këtu sot dhe unë gjërastin t'i falenderoj për të gjithë punën impenjative dhe shumë të mirë që ne kemi bërë në bashkëpunim, kjo kompani, pra Hill International, është drejtuesi konsorsiumit që implementon asistencën teknike të financuar nga delegacioni europian në Shqipëri dhe ka hartuar studimin e fizibilitetit dhe paketën e dokumenteve për këtë garë. Ndërkohë që me asistencën e WBIF është përgatitur gjurma inxhinierike dhe janë vlerësuar ndikimet sociale dhe ndikimet mjedisore të këtij projekti. Segmenti Milot-Fier përbën 37% ose pjesën më të rëndësishme të koridorit Adriatiko-Jonian. Ai në pjesën e Shqipërisë, duke nisur nga Miloti dhe duke përfunduar në bypassin e Fierit, por sigurisht me synimin për ta shtuar këtë segment edhe në veri të vendit dhe për të plotësuar të gjithë pjesën që duket qartësisht në hartë, do të ndërtohen 53 kilometra gjurmë rrugë të reja dhe 62 kilometra të cilat do të jenë gjurmë ekzistuese, por të rehabilituar në kategorinë A dhe kategorinë B. Gjithashtu duat të theksoj, dhe kjo është një informacion shumë rëndësishëm, që e gjithë gjurma e ndërtuar si pjesë e segmentit Milot-Fier do të shoqërohet nga rrugët ndimse ose dytësore, të cilat do të jenë padyshim pa pagesë. Pra, rrugët alternative janë kriteri kryesor që ne kërkojmë nga investitori i këtij projekti për t'i dhënë mundësi qytetarëve që të zgjedhin mes rrugës shpejtësisë me pagesë apo rrugëve ndimse, të cilat do të jenë të mirëmbajtura nga i njëjti investitor, por pa pagesë për qytetarët. Natyrisht, kjo rrugë me pagesë ka edhe një analizë shumë të mirë financiare, bazuar edhe në faktet ekonomike dhe pagën mesatare të Republikës së Shqipërisë për qytetarët e saj, kështu që është vendosur që pagesa mesatare të jetë 0.075 euro për kilometër për makinë. Garancia minimale e trafikut që shteti shqiptar do të garantoj për këtë investim do të jetë vetëm 10% e vlerës së investimit, i cili është 1.5
1.2 miliard euro, ose më sakt 1 miliard e 118 milion euro. Pra 10%, vetëm 10% e kësaj shume do të garantohet nga shteti shqiptar në rastin e skenarit negativ, kur trafiku i parashikuar sipas studimit të fizibilitetit nuk do të harrihet. Kjo garanci do të shtrihet vetëm në 16 vitet e para të koncesionit nga 35 vite që ky koncesion do të ketë, i bazuar në ligjin shqiptar të koncesioneve. Si një arterje kryesore, ky segment do të mundësoj lëvizjen e shpejt nga veriu në jug të vëndit dhe do të lecoj trafikun e rënduar prej disa nga rrugve apo segmenteve më të aksesuarat të vëndit ton, duke përpunuar një volum mesatar në vitin e partë të ti prej 32.000 makinash, për të arritur në vitin 2055 një numër të dyfishuar, pra 64.000 makina. Shpejtësia maksimale që do të aplikohet në këtë segment është 110 km në orë dhe i gjithë korridori, si pas logarive tona, duke nisur nga Miloti dhe duke përfunduar në bypassin e Fierit, do të përshkohet për 1 orë e 15 minuta. Duke u bashkuar këtu edhe me pjesët e tjera infrastrukturore tashmë të dorëzuara, siç është bypassi i Fierit apo dhe rruga Levan-Vlorë. Përsa i përket nisjes së operimeve, e cili padyshim ka një interes të madh për të gjithë ne, segmentet Milot-Kashar, Lekaj, bypassi i Fierit do të jenë të aksesueshme brenda vitit 2024. Ndërkohë që segmenti Kashar-Lekaj do të fillojë operimin në vitin 2026. Theksojmë se pjesë e këtij segmenti është edhe interchange-i shumë i rëndësishëm, nyja që do të lidhë bypassin e Tiranës me këtë autostradë. Ky interchange do të ndërtohet me njëherë në fazën e parë të këtij projekti, për t'i dhënë kështu mundësi kryeqytetit që të integrohet sa më parë në këtë rrjet. Pa diskutim, përveç arritjes së konektivitetit brenda Shqipërisë, rajonit dhe Ballkanit Perëndimor, ky projekt do të ketë një ndikim në konektivitetin tonë me të gjitha shtetet e tjera europiane, duke dhënë dukshëm rezultate pozitive për sa i përket lidhjeve dhe bashkëpunimit rajonal dhe europian të transportit, sigurisë dhe efikasitetit të rrugëve të udhëtimit Republikën e Shqipërisë, lehtësimit të tregtisë dhe përmirësimit të kushteve dhe zinxhirëve të logjistikës, lëvizshmërinë e njerëzve dhe të mallrave, krijimin e vendeve të reja të punës, nxitjen e sektorëve të tjerë ekonomik, por unë nuk do futem detaje për të lënë kolegen time Anila Denajin që të shpjegojë më tutje. Gjithashtu, segmenti Milot-Fier do të kontribuojë në uljen e ndikimit të trafikut në vend banimet, ashtu si shumë segmente sot kalojnë shumë pranë vend banimeve dhe sigurisht kompromentohen kushtet e sigurisë. Një pjesë shumë e rëndësishme e këtij segmenti, cilin unë dua ta përmend, pasi ndikon të gjithë qytetarët e Republikës së Shqipërisë, por jo vetëm, edhe ata të Republikës së Kosovës, në rastet kur zgjedhin të udhëtojnë nga aeroporti i Rinasit, është segmenti i ri që ndërtohet nga Thumana në Rinas dhe nga Rinasi në Tiranë, duke e kthyer aksesin në aeroportin tonë ndërkombëtar në një akses së rrugëve të shpejtësisë së lartë, pra të kategorisë A. Për më tepër, ndikimet direkte dhe indirekte të këtij projekti në ekonomi janë të shumta. Rritja e punësimit për gjithë gjatë aksit i cili do të ndërtohet, injektimi i rëndësishëm financiar që do të ketë në ekonomi, duke filluar nga momenti i lidhjes kontratës deri në vitin 2026, kur ky segment bëhet i gjithë i aksesueshëm. Pra ashtu siç përmendat më parë, flitet për një investim rreth 1.2 miliard euro dhe shifrat më tutje do të vazhdoj zonja Denaj. Unë do desha të falenderoja dhe njëherë të gjithë grupin e punës dhe grupin nga Hill International, të cilët kanë bërë të mundur që në një kohë relativisht të shkurtër, pavarësisht se ne kemi rreth një vit
që përpunojmë gjitha materialet së bashku me konsulentët tanë, por ja kemi dalë pasi ky është një projekt kompleks, por që vjen me kritere jashtëzakonisht të favorshme për Republikën e Shqipërisë, qoftë për shifrën e investimit, qoftë për limitin shumë të ulët rekord deri tani të aplikueshëm për një koncesion të kësaj natyre dhe qoftë për faktin se me të gjitha këto kritere ne jemi shumë konfident që pjesëmarrja në këtë garë do të jetë interesante për kompani të mëdha europiane, pse jo dhe konsorsume vendase. Ju falenderoj për gjithçka keni bërë, duke filluar nga sot në orën 12:30 i gjithë dokumentacioni do jetë i disponushëm në faqen e APP-s dhe i aksesushëm për të gjithë të interesuarit, duke lënë kohën që i përket një gare ndërkombëtare dhe më pas për të kaluar në fazën e vlerësimeve dhe shpresojmë që kjo kontratë me investitorin të lidhet brenda vitit 2020. Ju falenderoj, Anila.